Ibn Kaim El Gjauzije Kopshti të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve Sinonimet e të dashuris në gjuhën arabe dhe kuptimet e tyre Nëntë më djetë Sedem Dashuria që pasohet me pendim dhe dëshpërim Sedem në gjuhën arabe i thonë dashuris që pasohet nga pendimi dhe dëshpërimi Njëzetë gamarat, dashuri që ka plon zemrën. Fjala gamarat në gjuhën arabe është shumë si i fjales gamratun, që në të vërtet i thonë dashuris, dehjes ose hutimit që ka plon zemrën. Allahu i madhruar këtë thënë, malkuar qofshin gënjështarët, atat cilët janë të hutuar një një rancë, pra nda i lëri e ta për një farkohë në shkujdesje në tyre. Gjithashtu, gamrun i thon ujtë që mbulon gjithë shka. Gamarat i thon edhe vuajtjeve të vdekis. Ndërsa, gamarat e lhub i thon asaj që ka plonë zemrën e dashuruarit. Një zedhe një, uehel, frikë, tronditje. Fjala u e hel në gjuhën arabe do të thotë frik të merr tronditje. Dashuria është quajtur kështu sepse përmban në vetvete goditje, magjepsi dhe frik. Dikush mund të pyes, pse bukuria është shokuese? Përse i dashuruari kur e sheh të dashurën e vet papritur dridhet, zverdhet dhe lidhet jua? Një poet ka thënë: Sa herë që e shoh atë papritur, gjuha më lidhet aq sa nuk përgjigjem dot. Thuhet se shumë nga të dashuruarit nuk e dinë shkakun pse ndodh kështu me ta. Po ashtu u thuhet se bukuria ka pushtet mbi zemrat, kështu që kur ajo shfaqet, pushteti sa i saj trondit dhe i frikson zemrat, ashtu siç bën mbreti dhe të tjerë njerëz fuqishëm që kanë pushtet mbi trupat. Pra, bukuria dhe dëshuria kanë pushtet nbi zemrët, ndërsa mbreti ka pushtet nbi trupa. Kur pushtet nbi trupa të shkakton frikë dhe tronditje kur shfaqet, po pushtet nbi zemrët që është mëj madhë se aji, është të një dështu se bukuria e robron zemrën, kështu që kjo e fundit e ndjenë se është sklabe. Përëndaj, kur bukuria shfaqet para sajë, ajo dridhet një loj si që bënë robi kur shfaqet a i që e ka robërua. Për këta arsye, nëse njeriu nuk e shetë dashurin e ti, nuk i ndodhë kjo tronditje. Një poet ka thanë, shenja e ati që në zemër ka dashuri, është se kur e shetë dashurën ndryshon. Një zetët dy, gjenë, nevoja, Në gjuhën arabe, shëgjen i thonë nevojës. Dashuria është quaj të rëkshtu, sepse i dashuruar i ndjen një nevojë shumë të madhe për atë që i dashuron, ku do që tjetë. Një poet ka thënë, midis të tjerësh do të të tregoj se kam dy nevoja, një në nejtë dhe një në sindë. Shokët e mi kaluan shumë, por nuk dëshuruan si unë. Njerëzit kanë dëshurit e veta, por si timen as një ka. Po ashtu, shëgjen i thonë edhe trishtimit. Dëshuria i përmbandë të dyja, edhe nevojën, edhe trishtimin. Një zetë e tre. Lajgjë shkaktues dhimbjesh. Në gjuhën arabe, fjala laij është subjekti i foljor i preardhur nga la aja, e cila do të thotë dhimbje ose djegje e shkaktuar nga një goditje. Në këtë kuptim, dashuria djeg zemrën dhe i shkakton asaj dhimbje. 24 i abë, dëshpërim, melankoli, depresion. Në gjuhën arabe, fjala i abë vjen nga fjala ke e cila të regon një të keqe piklimi, dëshpërimi dhe melankolie. Kjo fjalë përdoret edhe për të përshkruar njërën gri apo të përhimtë. Këtë njërë mere dhe fytyre të dashuruarit, kur humbetat të që dashuron dhe mitis tyre kryohet një gjendje e keqe që quet keaba, depresion. 25. Uasab, së mundje Në gjuhën arabe, uasab i thonë së mundjes dhe dhimbjeve të dashuris. Kjo fjallë është përdorur edhe në sunet, me kuptimin e dhimbjes si që thuet në këtë hadith të vërtet. Por qdo shqetsim dhe dhimbje që e prek besimtarin, qofte dhe e i nga shpimi i një gjembi, Allahu i shlyën ati pjes nga mkatet e veta. U ashtu, u asaba i thonë diçka jetë të vazhduushme. Në kuran thuhet, ata dhëtë kënë dënim të vazhduushme. A ti i të kon bindja për gjithmon. Njëzete Huznë Trishtim dë brengosje Në gjuhën arabe Huzn i thon trishtimit dhe dëshpërimit. A i konsiderohet si një nga sinonimet e dashuris, por në të vërtet a i nuk është një nga sinonimet e saj, por një nga shoqeruesit e saj të vazhdueshëm. Trishtimi është një gjendje që e prek të dashuruarin kur diçka nuk shkon mirë dhe përderisa ndashuri do të ketë gjithmonë diçka që nuk e kënaq zemrën. Ajo dashuria për herë do të shoqërohet nga trishtimi dhe dëshpërimi. Në një hadith të vërtet, për cilët se profeti pa që Allah u të qofë në bitë e lutej, o Allah, kërkoj të më ruash nga shqetsimi dhe dëshpërimi, Nga pazotsia dhe përtëtsia, nga frika dhe kopërëtsia, nga pesha e borgjit dhe poshtrimi prej njerësve. Në këtë lutje, a i ka kërkuar mbrojtje nda i tëtë gjërave të ndara në katër qifte, ku se cilë e palën tjetër. Kështu, shqetsimi është shokëru e si përhershëm i dëshpërimit, kur ka ndodhur diçka e keqe, zemra dëshpërohet. Nëse kjo e keqe pritet të ndodh, atëre zemra shqetësohet. Pazotësia dhe përtacia janë bashkë të përhershëm. Kur njeriu nuk e plotson veten për mungesë të aftësisë, atëre kjo quhet pazotsi. Dhe kur nuk e bën këtë gjë për mungesë vullneti dhe dëshire, kjo quhet përtacia. Frika dhe kooperacia janë bashkëshoqërues të përhershëm, sepse njeriu i janë dhënë trupi dhe pasuria për t'i shfrytëzuar në dobi të vet. Frika cakut nuk i bën dobi trupi, ndërsa kooperacit nuk i bën dobi pasuria. Edhe pesha e borxhit dhe poshtrimit për njerëzve e shoqërojnë vazhdimisht njëri tjetrin, sepse në nështërimi i njerëzve është dy lojësh. Njëri është i drejt dhe tjetëri i pa drejt. Në nështrimi i drejt, është a i shkaktuar nga pesha e borgjit që duhet shlyër, ndërsa në nështrimi i pa drejt, është a i që i bëhet tjetërit me dhunë dhe poshtrim. Allahu i madhuruar ka hequr në djenjat e dëshprimit dhe të frikës nga zemrat e banor dhe të gjenetit. Kështu, ata nuk dëshpërohen, për çka lan pas dhe nuk friksohen për atë që do të vi. Kjo është e vetëmja mënyrë që jetët bëhet e lumëtur, ndërsa dashuria dëshurie xoqerot, vazhdimisht nga frika dhe dëshpërimi. 27. Kemed, pikëlim i fshehur. Në gjuhën arabe, kemed i thonë pikëlimit që njeri u fshehë në vete. Në të vërtet, kjo nuk është një nga sinonimet e dëshuris, por një gjëndje përhershme që e shokirona të, me gjithë shumë njerës nuk bëjnë dalimi disë këtyre dy koncepteve. 28. Ledhun Djegje Në gjuhën arabe, ledhun i thonë djegjes që shkakton zjarë. Djegja është një nga pasojet e dashurisë, Në gjuhën arabe kjo fjalë përdoret edhe për të shprehur në mënyrë figurative djegjen që shkaktojnë fjalët, prandaj thuhet Allahu na ruaj nga djegjet e tij. 29 Harak djegësir Po ashtu edhe harak në arabisht i thuhet djegësirës e cila është një nga pasojat e dashurisë. Me gjithë të, djekësira në zemrën e njeriut nga njëherë ndodhë për shkak të dëshuris dhe nga njëherë për shkak të zemrimit. Në lidhje me këtët fundit, në një hadith, thuhet. I lasha ta që të dijen nga zemrimin dhe jush. 30. Suhtë Pa gjumësi. Në gjuhën arabe, suhd, i thonë pa shkaktuar nga të dëshuria. Poeti e buke e bire e lë hudheli ka thënë, ajo e soli atë zemërgur të dobët, të pa kur fle e natën e të qaltisur. 31. Erek pa gjumësi. po ashtu edhe Erek, në arabisht i thonë pa gjumësis që është një nga pësojet e dëshurisë.